Fermierët e ullirit në të gjithë vendin janë duke u përballur me probleme për shkak të mbiprodhimit, e cila e rëndon akoma më shumë situatën nga mungesa e një tregu të sigurt për të. Fermierët në Cerrik kanë nisur vjeljen e ullinjve, ku për fat të keq prodhimi i mirë nuk ka asnjë efekt, por aq kohë sa nuk ka kushitet. Sipas tyre vajin e shesin me çmim më të lirë nga vitet e kaluara. Është problem shitja, se ka ngelur stok. Këtu duhet këtë çik dorë. Qeveria duhet ketë dorë për shembull gjen treg shitje, sepse ky fshatar po harxhon, po punon, po pleron, po e krasit, të gjitha këto janë në janë shpenzime që fshatarët po sakrifikojnë po bëjnë. Tani duhet treg shitje, qeveria duhet të ndërhyjnë. Ka rritur vajte ulliri me 4000, ja burazeri im shiti me 4000 shitje. Ndër të tjera fermerët e njësisë administrative Klos në Cerrik, si vjet ankohen për mungesë të fuqisë punëtore, që u duhet për vjeljen e ullirit. Ky proces vështirësohet nga rritja e çmimit të naftës dhe pleut kimik. Për shumë fermer të fshatit, ulliri rrezikon të mbetet në pemë, ndërsa prodhuesit e vajt thonë se do të ketë humbje në cilësi. Në gjithë hapësirën e qarkut të Elbasanit, kodrat janë plot me pemë shekullore të ullinjve, dhe nëse nuk do të ketë fuqi punëtore për të vjel, ulliri i tavolinës por dhe vaji i ullirit do të jenë më të pakt dhe pa cilësi.